Ministri Brendshëm i Kosovës, Gjelal Zveçla, reagojnë në deklaratës të presidinit të Serbis Aleksandr Vucic se përgatit e të vizitoj vendin shumë shpejt. Por Zveçla deklaroj hapër se nëse kreu i shtetit serb do të tentoj të hy në Kosovë pa marrë lije nga autoritetet, atër do të arrestohet. Për me leje të krej ministri për paleje të unë, deklaroja i për medjat në Prishtin. I pyëtër nëse do të shkonën dirja ty sa të ndalonin Vucicin, ministri Brendshëm e bërë të qartë se kushdo që të nton të hy pa lejnë në teritorin në Kosovës dhe të arrestohet, përfshirë këtu edhe presidentin sërbë. Vendimare i ta konkrujë ministrit nëse ka kërkes, e vendosa i nësë ja je vëqë që të ose jo, por nëse nuk e siguron lejnë atë herë ditë si cilat institucionë meren me të. Si me ju, mund të hyjë një shteta si huaj në Republikën e Kosovës pa lejnë institucionëve të saj, ishte komenti i ti. Zveçle ashtoj se për gjdo rast nuk beson që vuqë të jetaj që sa të hy në Kosovë pa lejnë. Presidenti Serb ndërkohë sfidoi sërish përndimin me deklarata se pret presion të ri prej tij për, ti për vendosjen të sanksioneve kundër Rusisë lidhur me luftën në Ukrainë, por kjo nuk ka për të ndodhur. A po përgatit Serbia një luft të re në Balkan, pjot disë fund gazeta Gjermane Dojqe Vele. Jo, Serbia po përgatit e për të për ardhe në përgjigjin nga Beogradi. Si pas gazetës Gjermane, kjo lajmë duhet të alarmoj për dhe fqinjit e Serbis, tek se kjo fundit po blenë 20.000 dronë iranian të tipit shahet 136. Kërkesa e Deutsche Welle së drejtuar presidentës së Serbisë për dokumentuar shkrimin e disa mjedeve gjermane mbeti pa përgjigje, por reagimi ndaj tekstit të lartë përmendur erdhi shpejt nga ambasadori i Serbisë në Berlin, Snežana Janković. Jo, Serbia nuk po përgatitet për luftë, por për të ardhmen, shkruan ajo teksa dhe kujtoi se Ministria e Mbrojtjes së Serbisë hodhi poshtë akuzat për blerjen e dronëve nga Irani. Fakti është se Serbia filloi të modernizojë ushtrinë e saj që para fillimit të agresionit rus kundër Ukrainës, por çfarë është konkrete kur bëhet fjalë për armatosjen e Serbisë? Ajo për të cilën bjen dhe akordat në listët nga Sarajevo, ashtu edhe në Beograd, dhe është se Serbia po përdor procesin në armatimit, si një instrument të politikës e jashme, tek sa beson se në këtë mënyrë mund të ketë një zgjidhje më të mirë për mos marveshjit rajonale, si që është statusi i Kosovës, mund të balansoj më mirë vetën mes fuqive të mëdha, por edhe të ndërtoj mardhoni më, më të mira me vendet që e furnizojnë me armë. Në të njëtë në një një kosti shtonë analisët u shtarak Aleksandrë Vucic, po kryon një imasht të një shtetit të fort për opinioni publik vendas. Në filim të korrigut, presidenti Vucic duke shpjeguar vendimin për vendosin e moratoriumit për eksportin e municioneve dhe shdo arme e mjeti nga Serbia, thasë është e nevojshme që shdo gjëtë përgatitet në rast agresioni kundër Republikës e Serbisë. Fatmir Sheholi, drejtori i Institutit për Afirmimin e Marrëdhënieve Ndëretnike, tha se Bashkimi Evropian dëshiron që asociacioni të marrë formë dhe të fillojë zbatimin, kurse Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dëshiron që Serbia së pari ta njohë de facto Kosovën dhe më pas të hyjë në finalizimin e saj, por gjithnjë në përputhje me Kushtetutën e Kosovës. Sipas tij, fokusi i dialogut shumë shpejt do të zhvendoset në Shtetet e Bashkuara dhe do të kemi një përfundim më efektiv të dialogut. Sheholi the theksoj se Serbia me mjeshtëri e përdori kokëforcine e kurtit në qarqet ndërkomtare, për ta shfaqur atës i djalin e keq, teksa presidenti Serb, hiqet se gjoja është pro bashkëpunimit. E vërteta është kritësisht ndryshë dhe shpesoj që dhe në fund të vitit të gjendet një mënyrë për të qetsuar. Nëse nuk gjem, kam frikë se po hymë në një situatë shumë të rezikshme të sigurisë në verit Kosovës, deklaroj Sheholli. Bashkimi Evropian nuk i është përgjigjur pyetjes së cila palë është duke penguar procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Posaçërisht, pas pretendimeve të kryeministrit kosovar Albin Kurti, i cili ka zbrazur në ajër disa pretendime se përfaqësuesit evropian tani më janë pozicionuar kundër Kosovës në favor të Serbisë. Zëdhënës i bëhes për politikë të jashtme dhe të sigurisë, Peter Stano, Ka thënë se bëja së bashku me pjesën tjetër të partnerëve në nërkomtar e kanë bërë shumë të qartë se ku e shojnë problemin kyç, për mungesën e progresit të dialogut për normalizimin e mardhënjeve dhe zbatimit të marveshës bazë. Në këtë dretim për kundër se procesi ka hasur në pengesa të paka në sunimi për të arritur një marveshë kompromisi që do t'i hap të rrug normalizimit të mardhënjeve, zëdhënës i bëjes ka theksuar sas shefi diplomacisë evropiane, Josef Borrell, dhe as diplomati Slovak Miroslav Lajçak nuk kontribuaj në paralizën e dialogut. Tereni i kërkimit të madhë për shkaku në vetëm dhe formullu e zgjidhjes vazhdojnë të mbedet Bruxelli, nërsa në vend që tensionit e fundit në pjesën verjore të Kosovës, ti në palët ti kontribuajnë pashis në rajon dhe më gjerë në gociatët diplomatike për këthen më shumë në arsye për papajtu e shmëri sisa për të zgjidhur problemet. Shefe e diplomatisë Kosovare ka konfirmuar qëndrimin e qeverisë të Kosovës se për dështimin e raundit të rritë negociatave për normalizimin e mardhënjeve të Kosovë-Sërbi në ndërmëritësimin e bëjes, fajt i ka emisare speciali bëjes për dialogun Miroslav Lajçak, i cili si pas ti, javë në fundit e kam bushër kupën me pozicionimin e ti në favor të Sërbis. A i është reguar të rësishë një anshëm në procesin e dialogut e në të cilin bëja dujtë i ishte e pa anshme për të siguruar që të dyja palët të shohen se përfajsimi tyre meret në konsiderat. Ne disa herë kemi shprejur pak e për javën e kaluar është mbushur kupa, pra ka qënë të e për i hapur në favor të Beogradit, dekleroj Gërvala. Për këtë është i bindur edhe kremni se Kosovar Albin Kurti, i cili në një konferens për media në Prishtin, ka flirtuar me teori në konspiracionet dhe komplotet. E i ka thënë se egzisto një skenar i hartuar nga diplomati Slovak dhe presidenti Serbis Aleksandr Vucic për të dëmtuar të ardhme në Kosovës në procesin e mëtejme të dialogut për normalizimin e mardhënjeve. Analisti politikë shkëllëzën Maliqi vlerëson si të pamenduar dërgimin e notos verbale për fajsuazve të përhershëm të 27 vendëve antare të bëjes, në të cilën Kosova në kodë pranësi dhe emisarit evropian Miroslav Lajçak, teksa akuzan dhe emisarit evropian i qua nga bimi madhja Albin Kurtit. Ambasada Kosovës në Bruxelles për të soli dje notën me 8 faqe drejtuar të gjitha vështetive të bëjes, në të cilën i dërguar special Miroslav Vlajçak akuzot pranë si në dialog. Me kurti u përsodhi letër me përmbajtje të njëtja dhe sekretarit Amerikan dhe shtetit Anthony Blinken, presidenti francesë Emmanuel Macron, kancelari Gjerman Ola Scholz dhe kreministës italiane Gjorgja Meloni. Ka pasur vlerësime se kylloj reagimi dhe përmbajta ish në amatoreske edhe reagimi me njërshmi Departament Amerikan dhe shtetit i cili vlerëson dhe emisarin Lajçak flet për një gabim të rashanik të kreministrit Kosovus, deklaron analisti Malici. Në parim Albin Kurti pranoj bashkësi në komunave serbe dhe të gjitha të kërkesat rëndësishme dhe tani me procedurat nëse kjo apo ajo do të jetë e para sigurisht që eksiston progres, sigurisht që eksiston proces, nuk mundet që asacionit formohet me njerë, për mund të njës të formohet, si dhe gjërët e tjera mund të shkojnë paralelisht nëse eksiston në koncepti. Unë kështu e kuptova u dhërëfyës në probozuar ka thëmalikit, teksa ka vrejtur se kur hynë në ndonjë kompromis duhet të qëndrosh brenda këtyre kuadrateve. Si pas tjelbin kurti ka probleme me përëndimi në përgjithsi dhe se nuk bëdë fjalë më vetëm për Amerikën. Ambasadori Amerikan në Beograd, Christopher Hill, ka lafderuar dhe ju gëzua partneritetit u shtarak me shtetin Serb, i cili do të përmisojt edhe më shumë. Njoftimin e bëri ambasada Amerikanit Beograd në rjetet sociale, me rastin e 75 vjetorit të themelimit të forcave aerora Amerikane që u festua dhe në Beograd, e ku Hill mbajti një fjalim të eksavurin në duke partneritetin u shtarak me Serbin dhe besimin e ti se kjo me i do të zhvillojt mëtej. Jam shumë krenar, tha që jam nikoqir i kësaj ngjarje këtu në Serbi, ku ushtria amerikane i ka një marrëdhënie të ngushtë dhe me dobi të anshme me forcat e armatosura serbe. Më pas në fjalimin e tij diplomati amerikan shtoi se partneriteti me Serbinë në përgjithësi do të fillohet edhe në fusha të tjera. Por Serbia është ende nën kritika pasi nuk është përcaktuar plotësisht në politikën e saj të jashtme dhe të sigurisë si partner dhe vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Raundi i fundit i dështuar i bisedimeve në Bruxelles, ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, mund të qojnë në një cikl tjetër krizash. Kështu janë shprehur analistë të ndryshëm duke u përgjigjur pyetjes se çfarë mund të pritet nga dialogu mes presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Si pas Igor Markovic, hulmtu e si lartë dhe menageri i projekteve të ojeqëve nga Mitrovica Verjore, përpjekja pjekja dështuar për të gjetur një zgjidhje të regoj dhe njerë, se pritë shmërit për arritjen e zdoloj konsensusi në procesin e normalizimit të mardhënjeve janë jo koherente, të parakoshme dhe të tepruara. Burokracia e Bruxellit është gjetur dhe njerë para një rrugë e qore, e cila rrjet drejt për drejt jo vetëm nga vazhdimi, por dhe nga thelimi i krizës aktuale duket se një e gordiane po ngushtojt dhe nuk ka asë një shenj të ndonjë zgjidhje të mundshme, theksoj Markovic duke shtuar se duke pranuar kushtet e paracitura nga beja, Beograd i ka dalë si një palë fleksibel dhe konstruktive. Gjithsesia i ka frikë se për shkak të të gjithë faktorëve të përmendur më sipër, do të jemi dëshmitar të një cikli tjetër krizash që do të fillojnë më shumë ata aktuale dhe do ta çojnë atë në një shpatë të rëshqitshëm ku Bashkimi Evropian nuk do të jetë në gjendje të përmbush siç duhet detyrat e veta. Në vend që Serbia të theksoj dhe të mbrojë interesat e saj dhe të ecë me shpejtësi drejt Evropës, ne kemi një qeveri që udhëhiqet ekskluzivisht nga gënjeshtra dhe vonesa. Kështu u shpreh në kryetari i Partisë Liri dhe Drejtësi Borko Stefanović në Serbi, duke komentuar raundin e ri të dialogut mes Beogradit dhe Prishtinës. Dialogu tha ai është në ngërç, Serbia është në ngërç. Vuçi që ka çuar Serbinë në rrugën e vetizolimit, në rrugën e ndarjes nga bota. Në këtë mënyrë ne umbasim interesa tona ekonomike, por umbasim dhe aleatët tanë. është turp që Serbia në këto momente ka në krye njërzit më të pa aftë dhe shumë të dëmshëm, theksoj Borko Stefanovic, duke shtua se Serbia du të formoj një politik të jashtme në përputhje me bashkimin e Europian, sa më shpet që të jetë mundur, sepse ne emi vend kandidat. Albin Kurti tha i kërkon që ne të mos vendosim sankcionin dhe i Rusisë, të qëndrojmë të izoluar, të të rihiqemi plotësisht nga kontinenti ynë dhe të ikim nga interesat tona. Kjo qeveri në një situatë ku po kërkon vetëm të zgjidhë një çështje të vetme të hapur me Prishtinën, nuk po flas për njëje sepse kjo nuk bëhet fjalë, na shtyn në izolim dhe e bën situatën të vështirë për pesë shtetet e Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohur ende Kosovën. U shpreh Stefanović